Festa e Bajramit të Kurbanit ka sjell në myftininë e Durrësit përfaqësues të organeve të pushtetit vendor dhe atij qendror në nivel rajonal. Kryetari I Bashkisë së Durrësit Van Gjushdako dhe prefekti I qarkut Roland Xhelilaj kanë uruar edhe besimtarët musliman të Durrësit dhe të gjithë vendit në këtë festë të tyre të shënuar. Uroj gjithë besimtarëve musliman gëzuar këtë ditë, ditën e Bajramit, paqe, harmoni, begati në familjet e tyre. Gëzuar. Urimi im shkon në radhë parë për komunitetin musliman, gëzuar Kurban Bajramin, qoftë ditë e bekuar e paqes e lumturisë e bashkimit të gjithë qytetarëve për të mirën e përbashkët, qoftë dhe një ditë e cila na projektoi një të ardhmen më të mirë. Gëzuar gjithë.